Një numër i konsiderueshëm qytetarësh vizitojnë çdo vit ujëra termale në tregun e Elbasanit, duke e kthyer këtë zonë më të frekuentuarën gjatë vitit nëse përjashtojmë ato bregdetare. Kryesisht turistët kurativ janë nga Kosova, Maqedonia, Malezi dhe Zvicra. Ata zgjedhin ujëra termale të Elbasanit për shkak të cilësisë së tyre, por edhe të çmimeve të ulta. Cilësia e ujërave termale bën këtë zonë të lakmueshme, ndërsa për sa u përket çmimeve, ato variojnë nga 10 deri në 15 euro nata, ku përfshihen tre vakte. Një gjë e tillë, sipas 90% të turistëve që janë ata të Kosovës, është një çmim mjaft i lëvërdhishëm krahasuar edhe me çmimet që ofrojnë ligjet në Kosovë. Është hera e parë që vini në ligjet e Elbasanit? Jo, është viti 4, edhe ato dy herë në vit vi, edhe pranverën edhe vjeshtën. Ka 10 ditë, do të thotë 20 ditë është e preferuar për organizëm banjo në vit. Si ju duket ambient? Shumë bukur, shumë, sidomos mikpritja. Shumë është e mirë, ushqime e mirë, krasë, nuk janë pagesat e shtrejta, mirë është ushqime. Kalojmë shumë mirë, ambienti shumë i mirë, i pastër, kënaqemi këto, kur vim. Po, si ju duket ambienti, cila është shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Kishe dëgjuar më herët për to? Jo, nuk isha dëgjuar, si vetë kom dëgjuar, si vetë kom ardhë. Fatë mirë, shumë mirë, 10 ditë. Shumë një shumë. Por krahas vlerave kurative, ligjat ndodhen nga vetë bizneset që ndodhen në zonë. Koshat e mbetjeve të imbushur. Mbetjet e hedhura gjithkund nuk ofrojnë as pak pamje dinjitoze për turistët. Shtimi i koshave të mbeturinave do të minimizon të kështu edhe hedhin e tyre në vëndet të papërshtachma.